Vetëm për para pak minutash pikërisht në këtë vend është aksidentuar e si përpasoj ka ndëruar jetë viktima Adriatik Gishta, 55 vjeç i përplasur nga një automjet i tipit Mercedes-Benz. Si që shihet edhe nga pamjet, mungesa e qartë e ndriçimit, por edhe shpejtësia e lartë e përdorur nga drejtuesit e automjeteve, në këtë zonë të banuar shpesh sjellin aksidente të cilat kalojnë përtej dëmeve materiale, por edhe në humbje jete. Këto raportime kanë qenë të shumta për gazetarin e Euronews Albania në Korçë, Gjensil Shkëmbi. Një mori aksidentesh ka ndodhur në këtë fillim viti. Si pas një përgjigje zyrtare të policisë të Korçës, gjatë vitit 2019 ka ndodhur 114 aksidente, ku 17 shtetas humbën jetën, ndërkohë 17 të tjerë janë plagosur rënd. Vitin e kaluar, në 2020, ka patur 76 aksidente, ku 6 persona humbën jetën dhe 18 të tjerë janë plagosur rënd. Shifrat më të ulta në vitin 2020 se vitin 2019 janë për shkak të mbylljes së Shqipërisë në karantinë si pasojë e masave anti-Covid. Sipas ekspertit rrugor, shumica e aksidenteve ka ndodhur për fajt të drejtuesve të mjeteve. Po të shikojmë, shumica e aksidenteve ndodhin në parakalime, që bën parakalim të gabuar dhe për shkak të kushteve atmosferike, sepse jemi një qytet, domethënë një zonë ku kushtet klimatike janë me lagështi të theksuar, si shira dhe dëbora, hakulli. Dhe parakalimet në këto raste janë shumë të rrezikshme. Kështu që për mua është shkaku kryesor në këto aksidente janë drejtuesit e mjeteve. Mungesa e rrugëve dytësore për mjetet bujqësore dhe prania e rrugës kryesore afër fushave bujqësore bëjnë që këto mjete të kthehen në burim aksidenti. Makinat bujqësore, të cilat janë po të njëjta një lloj si gjithë mjetet e tjera, sepse ne nuk kemi rrugë dytësore. Është e njëjta rrugë ku kalojnë edhe mjetet bujqësore, edhe mjetet e tjera. Atëherë këto mjete duhet të pajisë gjithmonë me sinjalistikën e vetë të nevojshme për qarkullim. Nuk mund të jetë, për shembull, një karrocë tërheq një mjet me goma ose me zinxhir, i cili nuk ka sinjalistikën mbrapa, si ditën dhe natën. Edhe nuk mund ta përcaktosh dot natën ky mjet është në lëvizje. Edhe nuk mund ta shikosh dot siç ka ndodhur aksidente. Janë mbi 6 njolla të zeza ato të cilat konsiderohen si kryqëzimet dhe zonat më të rrezikshme, ku ndodhin aksidentet më së shumti në qarkun e Korçës. Kryqëzimi Libonikut është një nga njollat e zeza ku pothuajse çdo muaj prodhohen aksidente. Pikërisht në këtë vend, për shkak të futjes së makinave nga të dyja anët e rrugëve, janë shkaktuar përplasje makinash ku disa persona kanë humbur edhe jetën. Vetëm gjatë kësaj jave ka ndodhur 4 aksidente në Korçë. Njëri me pasojë humbjen e jetës së një 32 vjeçari.